Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në ekranin e Top Channel me mua Ronaldo Sharkën dhe publikun më të mirë në botë. Publikun e pa filtra. Jemi gati për një super episod të pa filtra në këtë të diel për t'ju dhuruar pafundësisht emocione dhe gjëra të bukura. Dhe nëse dëgjoni në një tingull të çuditshëm në studio, mos u habisni sepse këtë episod të pa filtra disi e kemi zbukuruar me, duke qenë se jemi në këto ditët e mudit të Halloweenit, ndaj nuk po marr më shumë kohë televizive, arsye ndoje kuptoni pse, sepse fëmijët e vegjël kanë prioritet. Zonja dhe zotrinj, një super duar trokitje, mirpresim Francesca Muratin. Hajde Franci, hajde. Se hajde Charlie. Përshëndetje Charlie. Charlie e ka mendjen e kamerat. Për herë të parë në studio televizive Luani i familjes Murati, yeah! Charlie. Yeah! Francesca. Shumë hiperaktiv. Unë edhe i dash pak futa marshin e 5 në prezantim, sepse Charlie është i pamenaxhueshëm. Po, Charlie është një fëmijë që është shumë i mbar. Është drita i familjes tonë, me thënë të drejtën, po është si çdo fëmijë do atë programin e vet, si do vet ai, po lo. Luan, patjetër. Mami, bëj ra. Bëj ra. Bëj ra. Franci. Ka qenë drejt. Se je veshur kështu sot. Okej. Okay. Ne sot unë kam menduar iku Charlie. Familjarët e Francescës do të kujdesen për Charlie në vogël. Pa, bye Charlie. Iku Charlie, ai çikiste, shkoj te nona. Se je veshur kështu sot. Unë sot jam Dorothy nga The Wizard of Oz. Oh, nëse e keni parë si është bëjë që... Mashallah, mashallah. Pjesa kryesore është kjo. Je bërë shumë e bukur. Faleminderit. Shumë e bukur të falenderoj që vjen gjithmonë rezilicën e pa filtra. Faleminderit. Dhe që je kujdesur maksimalisht për lukun sot. Faleminderit. Patjetër, patjetër. Nuk mund të mendoja vend tjetër për daljen e parë të Charlie-t për vetëm pa filtra. Bukur kur do na e sjellësh. Ah, prit, ajo pastaj. Me i duar rrugje, Francesca Murati në pa filtra. E pra, jemi pak ndryshe sot për t'i dhënë detaje spektaklit të netëve të ditëve të Halloweenit, siç e thash. Tashmë me një super duar trokitje ftojmë Eriola Doçin. Wow, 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 wow. Wow. Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Më falë, besoj Albi e ka karë për tjetër, po që është kjo ëngjëllë, more, nuk di dhe më thëmë, në që është kjo ëngjëllë? Si ëngjëllë sot? Sepse kote fundit kam disa javë që më karakterizon një energji e pastër, pafajsie dhe doja të vija të regoja këta aureol shpirtërore dhe këtu. Qofshim të gjithë, qofshim të gjithë të paqë. Mm-hmm. Por mbase jo me konkurrent. Të ftoj të ulesh Eriola sepse kemi disa super konkurrent sot. Ftoj me një super duar trokitje Artan Trebickon ose ndryshe profesori jon. Profesor, se ka të thjesht sot? Unë prisja të bëheshe ndo një Joker, ndo një... Jo, unë i lash goca që zbukuroheshin, dhe vura vetëm këtë kapele, në shojnë të vëndit nga kalindur kjo fest. Aha. Pra kapele ka u bojshush. Fest e kalindur në Amerikë, edhe unë vura një kapele amerikane, në thonjë za. E kuptar. Ka u bojshve si simbol, për t'ju lënë gocave të gjithë meritën e veshëve të bukura. O profesor, po s'ke zonë. Vëndin ta ka zonë, profesor, po s'ka problem, zhjithë vetë. Sa të zgjidhen këto hale e fëmijësh, ne ftojmë me një super duar trokitje Shipe Hysenaj.
Wow! Hi! Hi! Are you Shqipja është kjo? Kush jeni ju, zonj? Unë kam haruar shpatat më sakt, mendoj që jam një ninja që zihet vetëm me duar. Ah, nuk e nevoj për shpatë, jo, shpatën e kam nevoj, shpatën e kam po. Ti sot je bërë një ninja. Rezjarin e kam prej brënda, Ronaldo që shumë. Nga brënda, pa tjetër. Vloj, vloj, vloj. Tëftoj të une, Shqipe Hysenaj, tashmë, do të ndryshim komplet atmosferë, sepse ky është pa filtra, një program tërësisht pa asnjë filtri televiziv. Sigurisht, unë bendoj që ato që vinë në këtë studio për të rrëfyer jetën e tyre, nuk kanë asnjë filtr. Megjithse, personazhi që sot nuk vjen në studio, por do ta kemi në linjë, në lidhje telefonike për një hall shumë madhor, në duke ndoshta jo dhe aq, por për personazhin që e kam mbi supe, Vuan dhe Qan çdo ditë, a i vendosi që këtë filtrën e daljes e televizion ta kishte fatkesisht, por ndoshta ne do t'i japim një zgjidhje. Ftoj Jurin ta dëgjoj me vëmendje, sepse është realisht një rast shumë i veçantë. Regjia na mundson lidhjen telefonike me zotrin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, selam. Përshëndetje, zoti Haxhi, mirë se vjen, edhe pse nga telefoni në pa filtra. Si jeni ju? Faleminderit shumë për respekt. Si jeni? Më shofë zot. Dhe gjone, bashk kemi folur, por për t'i dhënë zgjidhje hallit tuaj edhe mendimin e opinionistëve. Po. Na prezantoni pak me hallin tuaj që juve ju detyroi të lidheshi sot në pafiltra. Çfarë ju mundon kaj shumë, zoti Haxhi? Unë kam qenë i martuar, bëdëmor një gru me i fëmijë, 3 vjeç. E rritë, mësove, dëgova, e martova, rrugëllova, u bo i fëmijë, Të 65. Fëmijët e tu nuk jetojnë në Shqipëri, ëh, jetojnë jashtë. Jo, i kam dy gocë, i kam me këta si për ta marr me fëmijë, kam në Gjermani. Po. Gocën tjetër kam në Francë. Keni fëmijë me partner të ndryshëm. Atëherë. Po. Ju jetoni në ku jetoni? Fushkroj. Jetoni i vetëm. I fuga edhe vetëm, ka familje mori kam. 4 faqe mori. Ajo çfarë ju kërkoni sot nga shqiptarët që ndjekin këtë emision është që gjithmonë jeni plagën bojkis me rrezik buri që jam jetë bashkëtim me ta. Të keni një partnere pra, sepse vetmia ju ka pushtuar. Ti i bish pensioni ka më 180.000 lekë. Pra. Pensioni ka më shpinë kam timen. E kuptoj. Jo, shpinë se më kosto të kanë ajo, po shpinë me lugëve, pjatë me Bëtërinje me nga i gona, më shëllon gjatë, më më shpire i tjepë më djeli gatë. Pra, halli juaj pra është vetëmia dhe i bëni thirje në përmjet programit pa filtra në Edien në Top Channel, zonjave që kanë paga shumë të njëtin halë si ju, që të njifen dhe pastajt në mënyrë të bashketonin, do shta ka të tjerë shqiptarë, pra zonja si ju që janë të vetëmura dhe unëroj shumë që ato që po na ndjekin sot të na shkruaj në të gjitha platforma sociale dhe un personalisht shumë faleminderit për urrëzimin e qofrit. Më keni ndihmu u shes zotit tjetër. Ky besoj që është hapi i parë, por un do të merrem personalisht me rastin tuaj për çdo zonjë të moshës tuaj ose jo që më shkruan në rrjetet sociale, t'ju njoh me njëri tjetrin. Haxhi, nuk do doja t'ju mundoja më shumë me lidhje telefonike, kështu që të falenderoj shumë, të uroj të kalosh sa më mirë dhe do të lidhemi së shpejti ndoshta në këtë studio me partnerin që ju mund të gjeni. Të përshëndes dhe të falenderoj. Ndërpresim telefonatën me Haxhiun. Francesca. Tani, pikë së pari, më falë, Ronaldo, se unë ndosha jam dhe jo shumë mirë me Shqipen, po unë nuk kuptova asi gjë. Atëherë, të shpjegoj, është një zotëri në moshë të madhe, që jeton vetëm në Fushkroj.
Okej. Okay. Fëmijët i ka jashtë, partnera okay. nuk e ka. Okay. Dhe ndihet i vetmuar. Vetmia sot Francesca është një hall shumë i madh, zotëria kërkon një partnere nëpërmjet programit tonë. Vërtet. Sa keq më vjen, nuk ka gjë më të keqe se vetmia. Un kam fatin që jetoj në shtëpi me shumë familjar dhe çdo ditë ndihem e plotësuar dhe lumtur, kështu që të mendoj që ai mund të jetë vetëm fare është shumë e trisht. Riola. Po ishte hyrje hapi emisionin e Beft me thënë të drejtën. Kam komunikuar shumë ditë me Zotin Agjë. Kishte pak vështirësi në dëgjim ashtu siç tha dhe Franci, po hallin ja kuptuam, po në kontakte që ke patur me të, atë ka thënë ç'a kriteresh, ç'a moshe e do zonjën pak a shumë. Patjetër, unë ja kam marrë të gjitha çfarë kriteresh. Mua më vjen, unë e duar të rokas nga këtu ku jam për guximin, sepse as pleqëria, as rinia dhe as një vit nuk duhet të kalohet vetëm. Gjithmonë duhet pasur dashuri dhe dikë ku të mbështetesh kokën. Profesor, shkurtimisht, për pas të ndërë asë tjetër. Në farë mënyre, kjo është një rast tragjik, po që është në shumë familje shqiptare. Fatkesisht. Fatkesisht, fëmijët tashti ikën gjithja shtetit i lëmë prindrit vetëm. U kujtohet koha ime kur isha i vogël që shtëpia ime isha plot me njerëz dhe prindit ishin plot me njerëz që vinin, hynin, dilnin, kur tash i shtëpi dërin bosh, është dhe është një fatkeqësi. Po është akoma më keq kur je vetëm fare. E kuptoj. Yeah. Kështu që vërtetja që hallin ti burri, po unë mendoj që ka dhe shumë gra të tilla që janë pa burra dhe një rast i tillë do ta përgëzoja nëse me anë të këtij emisioni do i gjej një partner të denjë për këtë. Unë uroj shumë audienca e këtij programi është madhe. Ata që na dëgjojnë dhe të komunikojnë dhe të japin mundësi këtij njeriu që të mos jetë më i vetmuar. Pikpyetja ime ishte tani zotria e do gruan se ndihet i vetmuar apo thjesht do një grua që ti bëj zmetin. Kupton se tani Ronaldo me thënë të drejtën mua nuk do mëlqente që të duash një grua për ta pasur shërbyese. Më kupton? Sepse ne kemi parë, ne kemi siguri. Nuk e shihim dot, nuk e din se është e vërteta. Se shqipja e ka zakon. Shqipja e ka zakon dhe flet me populizma. Po, me qami, nuk nën populizmë, nuk nën populizmë, nuk nën populizmë, nuk nën kuptoj zotëria këtë gjë, me thënë të drejtë, po gjenë një burë kësaj më që të sohet, po jo në shpirt, nuk ka lidhje që në jetë të flasë, gjenë një burë shqipes, revojnë, duke futur të shi, e dilë të channel. Se e një burë si ëngjë, sot të bukura mosta, jo e Riola më duke të shazje dorane kundër, na që sonë Franci tani, Franci, Ronaldo thjesht për të kam dy herë që tentoj të marr fjalën ti apo opinionin tim dhe edhe atë opinionin tuaj po futeni aty ku po flas nuk është e nevojshme është pak e tepër. Nuk jam shumë dakord me ty Franc, por të lutem se të po të shija në backstage për ta thyer pak akullin që e pije shumë bukur Stormin Zero Sugar. Ma improvizo pak si unë kam bërë dhe buste kuqe sot fix për këtë momentin. Po pra, hë. Fix pra si londineze, si kur jeton gjatë gjithë kohës e Londër. Ashtu si që personajji im, Dorothy, erdi nga një storm, edhe unë erdi tani, nga një storm. Tani, mos u meni me njëra tjetërën, sepse do të kemi një tjetër personaj shumë interesant, që vjen këtë herë, jo nga telefoni, por fizikisht në studio. E mirë presi me një duar trokitje. Përshëndetje dashur, mirë se vjen në Pa Filtra. Si je ti? Mirë ju. Sa të bukura. Faleminderit. Janë të bukura. Për vërtetë janë apo? 100%. Duket si kukulla. Të duken si kukulla, ishte ironike apo? Jo, jo, kjo ishte e vërteta. Ishte e vërtetë. I kemi në fakt super yje. Shqipe. Un dua të di emrin. Claudia. Okej. Okay. Mosha 35 vjeçë. Sa re, wow. Okej. Okay. Shumë re. Sa pyesh Francesca? O dukesh jere, nuk është problem. Jo, faleminderit. Nuk e thash për ta ofenduar. Më fal. Çfarë bën në jetë? Halli që ke ardhur këtu, çfarë do të them se unë nuk bëj për momentin asgjë. Unë kam ardhur për të folur për padrejtësitë në mënyrën e vështirë dhe në thonjza të poshtër të trajtuarit të punonjësve. Okej. Cila ka qenë pjesa që ke hasur vështirësi dhe vjen këtu të na hapësh zemrën dhe eksperiencën tënde? Po, unë para 2 muajsh isha në marrëdhënie pune dhe u shkëputa me këtë termin e ri të nxjerr nga sektori privat ristrukturim. Po gjëja që më vrau dhe mora për ta thënë ishte që than, ristrukturohet pozicioni punës dhe punojësi bëhet i pavlefshëm. Okej.
Çfarë pozicion pune ke pas? Un kam qenë analiste të të dhënash, hidhja të dhënat në një prodhim në një sektor privat. Okay. Për mënyra se si të trajtonin, diskriminimi, dhuna psikologjike, për çdo gjë. Ku je ndier ti e diskriminuar? Për çdo gjë. Pa, ti nuk ishe të drejtë. Ti mendon që ishe vetëm ti e diskriminuar apo të gjithë kolegët e tu aty? Jo, jo, profesor. Më fal nëse e them, por nëse ti shkon në periferi, presioni në dhuna që të ushtrohet psikologjike mbi punojësit që ti nuk mund të flasësh, ti nuk mund të bësh asgjë, është e tmeshme. Disa përgjegjës unë për këtë mund të flasë se tu e kam eksperiencën, disa përgjegjës merrnin pushtetin absolut nga drejtuesi të bënin çfarë të donin mbi ju, mbi ne. Dhe ti nuk e ankuar kur? Unë e thash, këtu kam ardhur më shumë për të treguar përveç eksperiencës time dhe për të dhënë një tip mesazhi. Unë gjërat e mia i tregova, unë u ankova në shtet, në instancat përkatëse ku gjeta zgjidhje. Disi e bëra problemin. Problemin... Po, ankesën tënde që kishe, ti e arrita do me thënë ta qosh deri në fund. Kishe një nuhatje, një hije dyshimi, do me thënë për çfarë, se deri sa ke artë, diçka të vogël besoj që mund ta... Sepse ti duhet bësh atë çfarë ato duan. Dhe qa donin ata konkretisht? Oke, okay, e kuptuam të gjithë. E turpsh. Unë s'po e... Po, kishe një kontratë në, e kuptuam si po, ishe kontratë pa afat e cila u bë, u prish me këtë sistemin e rit që kanë gjetur. Tani më fal, ti po thua që ato kërkonin më shumë në Francesca se sa favore personale, seksuale nga ty? Po. Punojsit? Po. Po ti ke parë se çfarë del në për What? Dhe gjëja me turshme tjetër që un kam 2 muaj. Nuk më fal, se kjo është serioze, e ke denoncuar në denoncimin tënd, e ke denoncuar këtë situatë? I ka denoncuar pra. E ke bër. Që mos të tregohemi jo profesionist. Jo, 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 jo. Sepse këshilla e parë që normalisht do të jepni është ta denoncoje ose të shkoj të thot në një program investigimi, siç është këtu në Top, ka profesionist që e marrin çështjen edhe e bëjnë edhe publike ashtu si hapin që kanë dalë këto. Unë erdha këtu të jap support të gjithëve punojësve që kur janë të pakënaqur të kërkojnë. Prej sa kohë po më ke ndier këtë gjë ti? Shikoj Riola se un kam 2 muaj që jam në kërkim të një pune. Dhe më beso dua të them vetëm 2 gjëra. Ti të kërkoj mama astime më falje që më mban pa punë dhe ti me motër të divorcuar që nuk më ka thënë pse. Unë shkoj kërkoj punë dhe gjëja e vetme që përgjigjen në intervistën e fundit që e thash dhe me Ronaldon, na duhet e dobët dhe e bukur. Se unë që jam është ndosh nuk duhet ha? Ron? Kjo? Më falë, kush të kërkon ti është dobët dhe e bukur? Në për biznesi që shkova kërkova. Biznesi që ti shkon. Po ti ishte për motrën tënde, tha po, po për ty tha jesh ndosh. Dhe çfarë kërkova? Unë nuk kërkova as balerin, nuk kërkova as prezantusa, nuk kërkova as gjë që unë smundem ta bëj, po thjesht një recepcioniste. Më fal, ti shkove për intervistë në një vend pune dhe ato të than ty nuk je e dobët dhe e bukur dhe nuk mund të punsojmë ne. Pa. Nuk e di. Po çfarë do të mësonin ata aty? A nuk e di. Po ti s'po zhvesh me të vlerëson fundja që duhet të jesh para me. Jesh edhe kur sa duhet të jesh edhe shumë shumë. Ti bëre pyetje për se e kërkoni këtë gjë, çfarë ndryshon? Ti nuk mund ti kërkosh profesor se ndoshta Okej, ty të dhëm për shembull kjo gjë që për shembull nuk të marrin në punë, nuk të marrin në punë vetëm për të shkatërron shipe, nuk të dhëm. Të shkatërron. Ke menduar ta bësh një lloj ndryshimi, profesor, të lutem fal. Ke menduar ta bësh një lloj ndryshimi, më thonë za radikal në veten tënde? Po, unë dua veten shi. Okay. Bravo. Unë e dua. Nëse nesër dua të adoptohem, do ta bëj për veten, jo për asgjë tjetër. Jo, mendoj te pjesa që të bësh versionin më i mirë i vetes tënde. Unë jam versioni më i mirë. Për ne gjithmonë jemi në ecuri, nuk mos e mendoj që po ta them në jo, jo, forma. Jo, jo, e mirë kuptoj. Okej. Okay. Thjesht për ndonjëherë inatin e të tjerëve, ta bësh ti versioni më i mirë i vetes tënde që ti të tregosh. Unë jam versioni më i mirë. Jam dakord për të thënë. Çdo njeri jam ndryshe dhe ndryshmja duhet të pranohet. Jam dakord që ti e ke. Si e shikon zgjidhjen e këtij problemi që nuk është vetëm tënd? Se ky është një problem shoqëror. Dgjoj profesor. Ka rastisin shumë veta. Jo, është e vërtet Ronaldo. Kur kam folur me Claudion, më tha që Ronaldo, unë nuk dua të vi tek emisioni jo të gjej punë. Okay. Sepse Claudia është e zonja vete, sëse nuk ja del sot, okay, do të dalin nesër patjetër. Claudia ka shumë të rëndësishëm që ta japi këtë mesazhin sot në ekran për gocat si ajo,
dhe jam i lumtur që në Shqipëri më në fund po flitet hapur për ngacmime seksuale më në fund pa. Që fatkesisht ndodhi, nuk e evitojmë dot. Francesca, pa. Një grua, grua nuk është për shkak as për të moshës, është një term fisnik. Pa. E në këtë situatë, çfarë do i sugjeroje ti që të ngrihej më shumë ky zë për shqiptarët? Ndoshta aktivitete, ndoshta nisma, ndoshta fushata sensibilizimi. Po, kontrollin se Claudia mund të ishte një aktiviste. Po, pa e para në lojën e vetë në Shqipëri. Ne në fakt ne kemi sugjeruar gjithmonë këto. Po, në fakt unë mendoj që këtu në Shqipëri mbase mungojnë këto shoqatat për të drejtat e grave. Në Angli, dhe njeriu në përgjithësi pa. Po, në Angli sektorët e punëve kanë ato shoqata të veta që i mbrojnë. Mendoj se mbase sidomos për ty që një person që e ke kaluar vetë të hapësh ndoshta një shoqat, një grup, sikur duke filluar nga një grup në Facebook ose një grup në Instagram, një faqe ku mund të mblidhen femra që patjetër të mund të kenë kaluar të njëjtën gjëra dhe të mësojnë nga ty si ke vepruar ti, çfarë të bëjnë ti, çfarë janë gjërat se mbase ka dhe njerëz që po ngacmohen seksualisht në punë dhe nuk e dinë se çfarë ajo gjë nuk bëjnë. Është okay sepse mbase jemi mësuar me një normalitet saqë s'na i bëm më përshtypi dhe na duket okay që shefi na thotë triti i dy orësh bëj çik punë me të zyra. I duket normale se ndodh kudo, ndërkohë që mbase nuk është okay kjo gjëja. Profesori dhe Francesca e than shumë bukur pjesën e vullnetarizmit dhe sensibilizimit. Ndoshta zëri im është shumë pak, por bashkangjitur me zërin e zonjës, zërin tuaj, duhet të ngrihet një alarm mbi eprorë. Këto sjellje nuk duhen normalizuar. Eksakt. Seksizmi, bullizimi, diskriminimi, nuk është Shqipëria gati dhe as bota që të normalizojnë, i trajtojnë si gjëra normale. Ti qoftë si vin dhe ta flakin tutje nëse fotoja jote nuk është te 10, 90, 60 me përmasat e duhura. Do dilit tjerë Jola në shesh me Claudion që nesër? Pa tjetër. Unë duart lartë bashkë me gjithë gota që jemi këtu, sepse pa tjetër. Nuk duhet të ngelim me vetëm me fjalë. Kjo është shumë e rëndësishme. Jo, jo, këto ajsa, nuk duhet normal. Ajsa nuk harrojmë të hedhim një foto në Instagram, ajsa nuk harrojmë për të shkuar në emisione, për të shkuar dhe ky program. Po lexoja një koment shumë fantastik në TikTok që thoshte faleminderit që bëni këtë program, që është argëtues, po jepni dhe zë njerëzve që nuk kanë zë, ë figurativisht, që unë jam shumë i lumtur. Shqipe për ta mbyllur. Më fal nëse isha shumë negative, po përgjithsisht, me thënë të drejtën, gocat u munduan të gjejnë zgjidhje në një farë mënyrë dhe u mundova unë që ta plotësoj pak atë pjesën e negativitetit se ndonjëherë sado që ti mundohesh të përparosh dhe të ecësh dhe të ndryshosh gjërat, ndonjëherë është e pamundur ndryshimi. Falenderoj shumë edhe unë që ishe sot në Pa Filtra. Jeni shumë mirë. Je një nga njerëzit më të bukur që kam takuar. Faleminderit shumë zemër. Faleminderit. Falenderojm Claudian. Faleminderit. Më pëlqen që dhe zonjat e publikut të ndihmojnë për të motivuar konkurrentët. Ndërkohë ndryshojmë tërësisht atmosferë sepse në Thonjza kemi harruar që dhe Eriola Busqesh prej vitesh tashmë me Dental Med Austria, sa më pëlqen kur e them Dental Med Austria. Është shumë pompoze. Eriola, edhe ti më the që kishe qenë në unë dhe profesori. Ta mbaroj pyetjen. Në fakt edhe ti më the që këtë javë kishe qenë në Tek Dental Med Austria për një konsultë rutinë. Po tham të bëjmë një çift që të sfidoj Meritonin dhe Franceskën, unë dhe profesori. A ishe bashkë me profesorin? Që ishim ndjen. Ti sugjeroja shërbimet më të mira të dentistrisë moderne, vetëm në Dental Med Austria. Profesori besoi gjithë lehtësisht rrugën, sepse ndodhet në zemër të Tiranës, lehtësisht mund ta gjeni dhe në rrjetet sociale me po të njëjtin emër dhe mund të kontaktoni me stafin profesionist për orarin tuaj. Ne shkojmë në reklama dhe mos u largoni, sepse s'kemi parë gjë akoma, pas pak. Ja ku jemi sërish në program, në Pa Filtra, në pjesën e dytë për të njohur. Për të njohur me të tjera histori, të tjera halle, kërkesa, apo çfarë do qofshin ato. Por, për para se të kalojmë atje, Shqipe, mami besoj është e lumtur me shërbimin e UEH.al, pra me Universal Eye Hospital, me doktorin shkencave Nadon Qafa, apo jo, sepse ka hequr syzet. Mami ka hequr syzet, kurse unë, duke qënë se nuk
kam pas domethënë një kështu problem të vogël me sy, dhe gjithashtu e kam trajtuar te doktor Nadon. Tek Nadon qafa. Po po, dhe sigurisht shkoj vizitohem çdo 4 muaj. Dhe faleminderit doktor Nadonit, sepse është me ne gjithmonë. Në pak minuta, fal metodave Femtolastic dhe Smile, ju mund të korrigjoni 100% shikimin tuaj. Pra, s'do keni më nevoj për të mbajtur syze. Ndërhyrja nuk ka asnjë rrezikshmëri apo dhimbje dhe shumë i rëndësishëm është fakti që rikuperimi zgjat vetëm 2 ditë për vetëm 1700 euro. Gjithashtu personat në moshë më të madhe se 40 vjeç dhe që kanë probleme me shikimin afër apo larg, mund të gjenë zgjidhje në Universal Eye Hospital me anë të implantimit të një lenteje trifokale. Çdo problem me shikimin zhduket dhe ju nuk do duhet të mbani më ato syzet e bezdisshme. Mund ta gjeni në Instagram uehelp pikal ose dr.nadonqafa që është doktori i shkencave. 069 60 20 0 11. Universal Eye Hospital sjell dritë në sy tuaj. Ftojmë personazhin e radhës. Si e di? Mirë, gjeta. Mirë ja. Po, mirë, mashallah. Po të lënë në duart e Franceskës si fillim. Jo, më shumë fare të emocionuar. Si jam pa pikra komplet. Si quash? Fredi Rexha. Me çfarë merresh? Unë merr me robot dance ose pantomim me laughter ship. Ah, me laughter ship. Kam hapi faqe TikTok. Ky është profesioni jot apo këtë ke si hobi? Jo, kjo është për momentin e kam kështu pasion, domethënë, po kisha qejf ta kaloj atë profesion, pse jo. Okej, atëherë na thuaj çfarë halli ke, për çfarë ke ardhur në Park Filtra? Po unë erdha këtu me tregu domethënë se si, domethënë si ka ardhur e gjithë kjo që kam bërë domethënë në TikTok. Okay. Sepse kam parë, domethënë gjatë kohës unë kam pagu gati 20 milion shqiptar. Domethënë, mfal, ti merresh vetëm me këtë profesion. Po, me asgjë tjetër, domethënë me këtë rrok. Merrem edhe është... me punë, jo, kam edhe punë tjetër që. Ah, okay. Sa vjeç e ke nisur të flasim pak të të njohim edhe si person? Unë kam nisur 10 vjet këtë pasion. Po, duke qenë se jam rritur jetim pa nën pa babë, kam vujtur shumë një jetë, domethënë, kemi pasur që zotë kemi qenë 10 kalamaj, 6 vlezë, 4 motra. Domethënë edhe i vla 7 vjeç po, ka ndruar jetë, domethënë ku ka qenë i vogël. Edhe gjatë kohës kuptoja që kisha këtë lloj pasioni që kërceja, domethënë breakdance. Deri në moshën 23 vjeç, domethënë e rregullova pothuajse 100%, gati pothuajse do iksha edhe në Itali për të rregulluar jetën time, karrierën time më, domethënë më mirë, domethënë tjetër time. Po dashje pa dashje u njofta mi person që më shkataroi gjithçka, kupton? Pse? Po sepse më premtoj gjithka, ta të lutëm tari me mund, lash pasionin i lash gjitha. Ishte e partnerja juaj, aso koha? Ishte partnerja e asaj koha. E aso koha. Edhe, i thashun po lina të varfër tu, i thashun, po së nëzora do të ne i gjoj, i thashun në lina të varfër, si të dalim. Po që kete da ti puno, unë punoj, i gjitha një punë. Po, këtu në Shqipëri. Pra, ke pas grunë gjeloze dhe nuk të lente që ti ishtë... Po, në lente fare, më ishte këshu... Ka ishtë gjeloze e kishe? Po, fidim një shtirë, ishte keqë. Po, desa së të klasë shumë pasë, gjë. Më pasë e prezentova me një vënd pune, ku shkum shumë, fidim shkoshin shumë mirë, pronari në më të në asajta respektosha si vlasë, a i kishe familjen e vetë, më kishe familjen time. Erdi funi, u qunë në shkelin në bukën e gojes, në trahtojnë bashkë me të. Si? Wow. Më falë, gruja të trahtojnë ty? Me pronarin e punës vet? Po. Që ishte shoku jot? Po shoku im haqim bukur, nuk kam shku ke shtëpia ti, deri tek shtëpia ime. Jo. Që lloj paftyr varë, kupton? Jo. Gabimi ishte joti për mendimin tim. Po, i imi ishte se pesova. Ke prezantuar, çfarë po dëgjoj? Po nuk bie me një hiç se imi, po ka qenë shku për ta. Jo, sepse Fredi, Ronaldo, jam dakord që nuk e dinte ne shumë gjëra, nuk i dimni, po ky është gabimi kryesor që ke bërë ti. Po e di që është gabim. Po kishe zën diku dikë tjetër, qyse njëfsha unë s'do kisha problem kur një. Jo, Fredi, unë kam grënë më sikur në shtëpi, edhe më çash ti ti ke shumë sofa. Po pse sa të bëjmë një sekondë gocë se na kundon. Një person që do të trajtoj Francesca se jam duke folur. Je shumë me një ngushipe për një person që shumë e vot me një negjë të lash me personin sepse nuk po di se ku duhet dal. Ozmrime si tu ti burit huaj. Polemi ta thot opinionin e vetë se s'na la Francesca bën gabim që ke prezantuar gruan me shoftë. E bie që ne të bëjmë një shtëpi, unë e kam pranova me një gjë vërtet. Do të thotë pranova se s'desha me dashur. Fredi, nuk më pëlqen që do shipja të vëni brengën e fajt, sepse fare nuk e ke ti. Jo se jam e revoltuar, jo s'ka një sekond. Nuk mund të vëni Fredi brengën e fajt se të traktoj pra partnerja. Jo, absolutisht. Mira, jo, i kuaj më pas. Jemi shumë normale. Unë jam zgjita sepse mik është 7 vjet tom. Edhe në momentin që ku ka respekt për opinionin. Ta ngjem pak zotnjë thotë. Atëherë, goca. Kaç ke, kaç thua? Është shqiptare me unë të
Marina, ti s'pas ke mend fare. Se kuptove fare Thelbi. Hajde, mëso shipa Francesca, ti puni punit huaj ke fajti se Francesca. Mëso shipe. Shipe Francesca. Atëherë, halli zotris nuk është ky. Ishte një pjesës e historisë. Ishte një pjesë e historisë, mos më intereson një që kur ka familjen e vetë ndimin tash. Po se lëm dot është e rënd ka impakt. E di që është e rënd, po tash un jam i fortë për të pallu. Femrat janë të vështira, atje e di shumë mirë. Po e di shumë mirë, po ai e ka përvojë atë. Po pra. Atëherë vazhdoni me historinë e tuaj, pra. Po pra, domethënë mikën 7 vjet atë kur e lash veten kisha harruar gjithçka, kisha harruar shoqërinë, gjithë komplet çdo gjëja. Kjo ishte domethënë një humbje shumë e madhe për mua, por shqy zotit prap zoti si thellë mi dorë, ashtu kap mi dorë tjetër. Edhe u prezantova me nusën e jetës që kam tash, që kam dy kalamaj që duhet të çojmë kontra atë. Sepse ajo dhe femre, mu më gjithi me shpirë të plagosur dhe më ka shëruar plotësisht. Dhe jam shumë i lumtur për çdo gjëja. Po kjo e të gjë historie të rregullta se për të një batutë keqe mbas se të ka bërë një të mirë ai shoku, se gjete këtë nusë kaq të mrekullueshme. Po si ajo është zoti që i mall katon hiqe këtë qafirë në këtë gosëmirë. Mund të të bëj pyetje të lutem. Kalo pak këtu në stonë jol pra, ku ke ardhur sot për të ndryshuar pak atmosferë, ke përgatitur diçka që dhe po ja kam përgatitur diçka këtu se kam shumë njerëz që aty në TikTok-un normalisht i punoj videot me program slow motion, i bëj me avash, edhe i çoj me shpejtësi për arsye se s'kam kohë të shtrivit, sepse për ta nxjerr skenën do të rrit një javë minimalisht me e bë me shpejtësi. Po prap një performancë kam rrit. Për sot e kam rrit një performancë shumë bukur. Do kërcesh? Po do ta bëj një bukur. Atëherë Fredi, opinionistët dhe unë jemi shumë gati për të parë diçka nga ty sot, të ftoj të çosh dhe patjetër sapo muzika të jetë gati na improvisoj diçka. Okej. Jeta prap vazhdoi. Kujtimat më vinë pas Kjo në shuria Jo në mbaroj Me ty më nuk das O, shihemi Kaj kishtë më 5.000 sekonda Si që kam bërë TikTok Kaj kishtë Po si që do bëje Bënë po, gjithë këtë zhurëm, thash, do vijë që të bëje. Po, kjo pra është një mesaj shumë i shkurëtër, okay. Edhe një e sakt, shumë përstuj se nga na ime. Jo, në lërë e ta gjukajmë. Super talent, da? Zhurëm për asë gjë, pik. Pik. Po, a ditë një rëllë të bësh ashto? Hajde, provoj e ti. Hajde. Me që jetë një mënd, hajde. Të lutem, largo pak Fredi. Patjetër. Daniela, ma vendosi pak audio jeta pra vazhdoi, të lutem. Si e performon ti? Po jo, atëherë pra aq kohë sa jepni mend. Do lutem performo ti. Go Veriola. Go. Ah, sot. Quindi mal mal. Che suria, che vare. Go. Hey! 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 Ta mori Eriola. Me ton dritën, ofreti të mori vëmendjen Eriola. Mori Eriola. E pyeti Fredi. Po. Kemi dy ditë që kemi komunikuar bashkë, edhe për të bërë një performancë shumë të gjatë televizive duhet minimalisht 10 ditë ose jashtë. Sa vite kemi duhet profesion që kërcen? Un kam gati shitat e unë 30 vjet. Në për 30 vite eksperiencë si kërcimtar, të thuash që nuk mund të bësh një kërcim këtu për 1 minutë, më vjen keq. Unë nuk bëj më shumë, por nuk jam i përgatitur tash. Po, edhe dita për gatite. Un vi nga TikTok, un vi nga TikTok Francesca. Fredi ishte një super talent. Realisht bën një super performancë. Po, po, ne mund edhe të mendojmë ndryshe. Dëgjoj pak. Bota virtuale si TikToku nuk është e njëjtë me skenën. E di unë që nuk është e njëjtë me skenën, po unë thjesht skena do shpirt ofret. Po shpirt kam unë kam gjithë. Po mi Mirjola se si mi tek teatri, opera, baleti tu. Jemi te papika. Po pra po si do të ndryshë ndonjë ndryshë. Ti më shëndet të toni ju. Që ishte edhe ishte pantomim, fola me dur, fola me gjithë. 2 Po mi hajde bëj ti me goce. O goce. Hajde bëj ti. O goce. Kaçi me ja. Hajde bëj ti se stati jemi ti. Hajde më bëj, hajde bëj ti se fora. Jan ti dozë. Kjo po bën Michael Jackson. Jo, jo tre për diçka. Un A va shi pe se do të shponjë. Doli samuraj. Atëherë, do të ngri. Ju ftoj. Un kam shoh emocionet i mbani brenda vetes. Po masa të shpinda se kam sipun ajo. U çopse. Nëse ti na sole Harlene. Po. Fredi, Fredi na ngranove
Po ja, shikoj sekond, shikoj sekond, çfarë do të ndalë tash për vërtet jam të mos ikam, po kam një super specifik që nuk e ka asnjë. A kupton? Edhe pse jam të mos. Bravo Fred. Jam të gjithë të gjithë jetën. A kupton? Specifik se kam. Se kam të gjithë të specifik. E kam të kafe. Ka kafe. Fredi, atë po ashtu. Unë të ta bosh kështu. Atëherë. Ha pra mo. Ju ftoj. Se këtë e bëri tani në sekond kurse për atë të dhënë. Po është performanca e tij, është performanca e Francesca. Po nuk kuptoni gjëra të dashurisë ose gjëra të seancës karateje me që e paskër keni kaq të gjithë. Okej, Ronaldo, më jep vetëm një koment. Po, jo, jo, stop, stop. Më futu ke faqen në TikTok të rëndë aty. Un jam shumë i lumtur që një zotëri i nderuar si ty, baba, i sa fëmijëve, i dy fëmijëve. I dy fëmijëve që i paç me jetë, merr pasimin dhe vjen në një studio televizive. Që shpreh veten e tij pa filtra, pa filtra. Gocat janë pak gatshmuese sepse ta garantoj unë u kënaqën dhe siç e tha shqipja, ti solle alegri sot në pa filtra dhe për këtë të falenderoj shumë dhe uroj të të hapen të tjerë. 15 sekonda performancë po janë. Të lëm. Falenderoj. Fredin, Fredin. Shumë faleminderit gjithë sot në program. Falenderoj të ju, respekt ju. Të përshëndes. Të përshëndes. Kënaqje. U kënaqem. O zot, ç'është kjo dashuri që po merr ti më? Tashmë ju ftojmë të qetësoni realisht dhe mirëpresim me një duar trokitje personazhin e radhës. Përshëndetje. Mirë se vjen në program. Mirë si u gjeta. Përshëndetje. Përshëndetje. Profesor, sot ndihem shumë mirë. Se ndryshe nga herët e tjera, kemi dy vajza të bukura që na erdhën dhe një djalë. Herët e tjera kemi pas më tepër djem se sa vajza. Aha, po. Që na zbukuruar vërtet skena sot. Faleminderit. Atëherë, pse ke ardhur? Kush je? Çfarë bën? Un jam Dorina Kallaveria, jam mami i një vajze që njihet në Shqipëri, quhet Adora, por jam edhe një influencere në rjetet sociale. Aha. Ti tani e famshme atë. Nuk mund ta quaj veten e famshme, po thjesht figurë virtuale, figurë publike. Prej sa vitesh e bën? Prej 5 vitesh. Sa vjeç e ke vajzën? 4 vjeç. Dhe për çfarë ke ardhur sot? Çfarë halli ke? Jo, nuk kam hall, absolutisht jo. Fëmijët janë dashuri. Yes. Ato që janë nëna e kuptojnë shumë mirë, sidomos kur është me aftësi të veçanta. Okej. Unë mbase nuk jam shëmbullim i mirë për të gjithë, por di them që jam një frymëzim për shumë nëna. Okej. Faleminderit. Kalvari jon ka nisur këtu e 4 vite. Unë kam vajzën me aftësi ndryshe. Mund të na thuash çfarë ka vajza eksaktësisht? Patjetër, ka shumë diagnoza. Okej. Okay. Nuk shikon, nuk ecën dhe nuk flet. Ah, okej. Okay. Okej. Okay. This okay. E kisha premtuar vetes që nuk do qaj apo pa e bëj. Është totalisht okej të qash, të emocionosh. Jam munduar të tregoj dorin e vërtet dhe dorin e fort pa filtra. Ja. Kur i vjen një fëmijë në jetë, është dhurata më e bukur për dy persona. Mua më desh të isha vetëm. Po pse? Unë ndam me babain e vajzës time dhe secili para se të vinte mbas. Mbas. Dhe secili vazhdoi rrugën e vet. Dhe unë jam shumë e lumtur dhe jam shumë krenare për veten time. Mund të pyes nëse, domethënë, aftësitë e vajzës tënde ishte arsye pse partneri, domethënë, vështirësia. Unë lëvën të gjitha gjërat bashk. Edhe ai të latë me gjithat e vështirësi vetëm. Domethënë vazhdoi secili rrugën e vet, nuk dua të prek fare këtë temën, as nuk dua ta përmend, por thjesht dua ta përmbledh në një të tërë dhe jam shumë e lumtur për veten time që në duart e mia dhe në shpatullat e mia, dhe në jastëkun tim të preferuar, un kam rritur një fëmijë e vetme dhe gjej rastin t'i them të gjitha femrave, qofshin me fëmijë, qofshin pa fëmijë, kur nuk duhet të dorëzohen dhe asnjëherë nuk duhet ta ulin veten e tyre. Veprimi i parë që duhet të bëjnë, që duhet të përulen para të tjerëve, të lidhin këpucët edhe të çojnë. Kjo është mënyra më e mirë për të bërë. Unë kam një shprehje, unë kam filluar të falem dhe shpeshherë them që njerëzit duhet më shikojnë kur unë falë namazin. Jo ndryshe, se nuk më pëlqen fare kur më shikojnë të gjunjëzuar apo të dorëzuar. Fatkeqësisht, jetojmë në Shqipëri dhe njerëzit, femrat kryesisht,
paragjykohen, gjykohen dhe thumbohen. Yes. Por duhet jemi një oqean ku duhet të mësojmë surfin me patjetër, jo not. Surf. Oh my god. Okay. Wow. Tashi e besoj pse ke kaq sukses influencer, sepse edhe ne këtu na utove me fjalën që thënë. Ja, më vjen mos të flas vetëm të dëgjoj se flis ke realisht bukur dhe pas ke shumë për të thënë. Unë mezi po pres të votoj librin tim të parë që ka të bëjë me Adorën, edhe uroj të kor një sukses sepse realisht janë të gjitha. Është e gjithë pena ime, është shkruajtur një fletë të bardhë që nuk doja ta bëja pis, urdhëro. E ke nisur rrugtimin për ta bërë. E kam nisur dhe pezi po pres të gjej një shtëpi botuese që ti ke influencë, Dorina, sepse influenca jote erdhi tek unë te shipja që na mbyllë gojën me fjalë shumë të mëdha dhe ti ke vërtet shumë për të thënë. Unë do isha një ndër të parët persona që do blija gjithë disa kopje për gjithë familjarët e mi. Faleminderit shumë. Që të mësojnë nga një grua e fortë si ti. Yes. Faleminderit shumë. Francesca. Thjesht doja të bëja një koment sepse konkurrenti që patëm pak më parë na tha që nuk gjente kohë për pasionin e tij. Ndërkohë që tani na vjen një grua, një mami single me një vajzë me aftësi të kufizuar dhe gjen kohë të shkruaj një libër. Nuk di vetëm jam e martuar tashmë, kam gjetur dashurinë time. Me vërtet. Po, dhe jam Oh, sa gjë bukur kjo. Dhe jam shumë e lumtur sepse arrita të kuptoj që njerëzimi të do ashtu siç je. Dikush që të do, duhet të doj të metat. Ëh. Dhe pastaj të doj ty si njerëz që je. Oh my god. Shkipe. Unë mund t'ja vetëm një koment vogël, jo të mësoj se unë nuk e di se çfarë është thjesht nën, edhe trisë është një fëmijë vetme, po thjesht femrat, ashtu si vajzat, ashtu dhe djemt, le të zgjedhin një baba ose një nën të mirë për fëmin e tyre dhe jo duke dashuruar atë fillimisht imazhin e ti, po thjesht duke e parë se sa respekt ka tjetri për ty, si e trajton dhe sa shumë do ai për shembull që të jetë në jetën tënde si person. Është shumë e vërtet. Kjo është shumë e rëndësishme. Të bëj një pyetje që të jetë shembull për të gjithë ata që të shohin, se tashmë unë mendoj që është shembull, edhe pse në Top Channel që shifet kudo, po edhe për atë që transmetove. Ku e gjete forcën tënde që ta përballosh të situatë e t'ia dalësh mban? Pra çfarë ju rekomandon tjerëve që ta përballojnë një situatë tillë? Të ushqen sa më shumë me vitamina, me durim, me forcë, me vullnet, edhe me të qeshur. Jan vitaminat kryesore për të rritur kockat e një njeriu dhe për të zhvilluar një mendje të qetë për të vazhduar përpara. Wow. Ti e the shumë mirë që unë nuk kam asnjë hall dhe më vjen mirë që kështu e nisë megjithëse jeta jote është kaotike dhe e rrëmujshme. Nuk është hall një fëmijë kur, sido që ti je. Po pra, absolutisht, por që unë mendoj që me fjalët që ti the sot, disi ju a ke zgjidhur hallin shikuesve të pafiltra që ndoshta janë duke pasur të njëjtën linjë jete me ty. Të falenderoj shumë që ishe sot në program. Ne më shumë flasim dot se ty sot se ti the gjëra shumë të bukura dhe kur thon Tore Perët në le pa tekst dhe realisht në le pa tekst. Falenderit që ishe në program. Falenderit juve. Dhe të uroj më të mirat në jetën të ndë. Falenderit shumë. Falenderit edhe juve. Ishe Dorina pra, si që ndoqëm. Kjo është situata në pa filtra, njëherë qeshim, njëherë qajm, njëherë të rënditemi dhe për rikujtesë para se të mbyllim programin, dy gjëra shumë të rëndësishme, të gjitha zonjat që janë të interesuara për Haxhiu nga Foshkruaja, i cili kërkon një zonjë për të kaluar jetën, sepse është shumë i vetmuar, mund të shkruajnë në faqen e Diell në Instagram, ose në Instagramin tim, ose në Facebook, pra gjeni një mënyrë na kontaktoni, është shumë e lehtë për na gjetur, sepse do të kujdesem personalisht për këtë rast. Ndërkohë, ju të tjerët, shumë e rëndësishme dhe kjo, duhet të nxitoni të përfitoni normat më të mira të depozitave në lek vetëm në UBA Bank. Me ofertat më të reja në UBA Bank, çdo klient i interesuar ka mundësitë të përfitojë norm fitimi me 3.9% me depozitën booster dhe 4.2% me depozitën 36 mujore. Ju ftojmë të vizitoni degët e UBA Bank, jo vetëm për normat më të larta të depozitave, por dhe për shërbimin e shkëlqyer dhe të ofruar. Stafi i UBA Bank ju
mirë pret në secilën prej degëve në Tiranë, Durrës, Shkodër, Fier, Librazh, Burrel, Kavaj, Berat dhe Vlorë. Unë kam qënë vetë në Ubabang dhe kanë absolutisht një staf të mrekullueshëm. Faleminderit Ubabang. Faleminderit dhe njëherë Francesca Murati, kemi të kaluar limitet e minutazhit. Faleminderit Eriola Doçi. Faleminderit Artan Trebicka dhe faleminderit Shqipe Hysenaj. Ne ju lëm takim të dielën tjetër, deri atëherë ju mos e largoni nga ekrani, pas pak vjen rrethi katror. Mirupafshim.